gdje si? Rodina! A do zgjosh mojt dalim për Boronica? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Merë në mbulesin e shtrëna ati për jashtë, a ndilë të hanë i mjesin. Da, i mëngjesin. Pa. Të në qëfar në ke bërë? Ka ba petulla. Do të hedhë mjaltë, ka i gotë qumsht, i që djathë dhe hanë i mjesin vrapë. Për Boronica. Shportat e për Boronica. Mirëmëngjes nga Alpët e Shqipërisë. Farie. Ju jetoni në Tiranë apo Tiran, në Varencë? Jo, në Tiranë. Jetoj në ka 30 vjet që jam në Tiranë. Dhe kur vini këtu? Unë qeshorët që dalim këtu deri nga fundi i shtatorit. Dhe këtu ju sill Boronica? Atëre na bën marak edhe Boronica. Na bën marak këtë majmë edhe lukër. Na bën marak në majë edhe pulen. Kryesor ne dalim për shnetin tur. A ja vlen kjo lëvizje? Për shnetin tur ja vlen. Avdyl? Ky vendimi për të ardhur vit për vit këtu është ti shërbesh edhe tokës së parëve këtu, apo është klima apo thret Boronica, si shumë familje tjera? Faktikisht atje ku të linë koka aty, të të heshë si thropë, si fushë ma një këtike. Këtu njëhem marahat.